Gratë që përjetojnë situata të vështira dhe stresuese kanë më shumë gjasa që të kthehen në obeze në krahasim me gratë e tjera, thot raporti i ulumtimit i Shoqatës Amerikane të Zemrës për vitin 2017. Përfaqësues të Qendrës për Studimet e Sëmundjeve dhe Sëmundjeve Kardiovaskulare në Universitetin e Kalifornisë, që nga bër studimin u shprehën se këto janë kërkimet e para që vërtetojnë lidhjen midis mbi peshës dhe stresit. Në studim morën pjesë rreth 22000 gratë të moshës së mesme dhe të tretë, që ndahen në dy grupe stresi, të humbjes së një fëmie dhe grupi femrave që përjetonin stres të vazhdueshëm nga situata të ndryshme, si humbja e punës dhe shqetësimet në familje. Dhe deri në fund të studimit u vërejtë se në të dyja grupet stresi rriti riskun për të bërë obez. Me 36% dhe sa më shumë të rritet niveli stresit, aq më shumë rritet edhe risku.